E kandidati për kryeministër nga Partia Demokratike e Kosovës Enver Hoxhaj sot ka vizituar një pjesë të autostradës së Ana Moravës. Hoxhaj ka kritikuar ish-qeverit Kurti dhe Hoti për lënje pasdore të kërkesave të banorëve të Ana Moravës dhe nevojave të Luginës Preshevës për ndërtimin e autostradës si njërin prej projekteve më të rëndësishme strategjike në këtë pjesë të Kosovës. Ai ka theksuar se në periudhën kur ka qeverisur PDK-ja në Kosovë janë ndërtuar dy autostrada të mëdha, rruga e Kombit dhe autostrada Arbën-Gjaferi, dhe se sapo ta marrë drejtimin e qeverisë, do ta përfundojë autostradën e Ana Moravës. Kandidati i PDK-s për kryeministër ka takuar edhe disa nga fëmijët e dëshmorëve. Hoxhaj ka vizituar edhe burgun Muze të Prishtinës bashkë me ishtë burgosur politik të regjimit. Nga atje, Hoxhaj tha se PDK-ja është partia ngritur mbi themelet e këtij brezi adetarësh e idealistësh.